Elon politikën, Elon punën, dalin pak tek familja. Se e flasë me, ngrysëmi. Opë, që të qëllemi prapë. Tek familja që me sigurisht gjë ajo dhe më e shtrejnë, apo jo. Me bashkëshorten tënde, Armanda, e cila ka një profesion tërësisht tjetër, me sa diu nuk ka lidhje me artin. Po, është, s'ka fare lidhje me artin. Shu si tip mund tjeti që artiste kështu, po... Po, ja të kjeni të dy bërë, sa qifti bukur. Por, jo, nuk ka profesionin saj s'ka fare lidhje me artin. Ajo punon biologe. Është biologe në profesion. Jemi njohur në Shkodër të dy? Ne jemi njohur në Shkodër. Se e kësa në gjuar këtë. Të vit, ne bëjmë 20 vjet që jemi njohur. 20 vit e njohje? Sa shumë pas keni more. Se duke një të rinë fare, dhe të keni qënë... Kur jeni njohur? Dhe të keni qënë fëmija atër. Jemi njohur 17. Shtu që si njohje, po. Pas taj martes, kemi që nga viti 2005. Kemi dy fmi, Reinën dhe Mateon, një vajzë dhe një djallë. Qfar do të dishine? Vajza dhe djallë i sa janë? Kemi dhe foto, besoju, që na vinë. Vajza është 11 vjeç, për 12, djallë është 9. Si e ti si baba? Ne përshkura pak vetën. Në katastrofë, dhe më dhe. E vetëm zhurmë ka në shpi. Po, dhe më dhe në që e fëmijët i argëton, në që kuptim ka zhurmë në shpi. Ata më shofin si... si galata, adet dhim bëjmë babi galata, por absolutisht unë kam edhe pjesën time, po them, autoritare, le ta themi, kështu që kam qef për regullë që ata cilën mirë me mësusit, me shokët, me shoqet, ati e në shkollët mësojnë, në e kam shumë qef të, dhe më dhe koreksi në raport me tjerët, dhe përpichem të ja transmitoj dhe atyre, me detyrat e shtëpisë nuk merrem unë, sepse kam përshtypjen që i kanë ikur shumë larg. Unë jam marrë me tjetër gjë dhe merret nusja, bashkëshortja, pra merret gjithkohës me detyrat e shtëpisë. Ata janë fëmijë që janë dy tritol në shtëpi, shto dhe unë, bëjmë tre, dhe gruaja po çmendet. Ajo po çmendet. Kështu që nëse ka një plan për një fëmijë të tretë, apo e keni mbyllur me dy fëmijë? Tashi me thonë drejtën ti Rudina, i kemi vënë kyçin një herë. Për momentin. Që themi drejtën. Por, besoj se nuk do ketë, por rëshkitjeve nuk i dihet, do më thënë, se mund ketë rëshkitje. Mund ketë rëshkitje dhe ju, dhe du të bërë rruga nga fillimit. Jo, besoj se, për momentin jemi të lumtur dhe të kënaqur. Sigurisht. Fëmijët mund të kenë lodhjen e vetë, po janë një mrekulli. Po janë mrekulli, janë vendin e vetë. Absolutisht, absolutisht. Mirë, në raport me prindërimin e prindërve të tu, ti si prind, ju të dy si prind, si do a krahasoje? Besoj se ata, dy prindrit e mi, edhe kushdo prindja sa i kohë, është munduar... Ja, këtu e kemi Julin të vogël, apo jo? Po, këtu jam unë. Ja, dhe prindrit... A është dhek filmi se kam dalë që si i verë. Sa qifti bukur ze vdeta me bashkëshorten. Dhe... besoj se edhe dy prindit e mi, si qdo prindja sa i kohë, është munduar me gjithë mundësi që i ka patur të na e bëj jetën më të mirë dhe më të lumtur dhe më të bukur, ma që mundësi sa kanë pasur në atë kohë. Nuk kemi qenë familje shëtitur vja shtetit, s'kemi qenë nga kërë. S'ka pasë s'kush mundësi në atë kohë, po. Por, brënda për brënda, ne kemi qenë si tush, po them, të dalur, sepse babi, duke pas për asyush, ka qenë aktor, ata dilin me turne e tjera, ne lëviznim dhe ne me ta, familjarisht. Dhe kërë ka qenë si tush një favor që kishim ne si fmi, po them, në atë kohë. Pastaj, sigurisht, ata kanë patu më vështirë se ne sot, mundësit kanë qenë shumë të pakta, ne kemi e komo të mundësi, jeta është më ndryshe, nuk ka patur këtë lëvizshmëri, nuk ka patur këtë guzhm, këtë zhurm, po them, apo këtë informacion, sepse informacioni ka qenë aji që e mbyti njeri unë. Pra njeri unë më mirë lërën burg, po me info, se sa ta lesht lirë dhe pa informacion. Atere informacioni ka qenë ajo që aqë dinim, aqë bënim, kurse sot di shumë dhe bërë për drejqë bërë më pak. Dhe kjo është e vërteta. Me gjitha te, është për të respektu koha e prindve tanë, me sa vështërsi dhe me sa dëshirë kanë dashur ata të ndjeshin mirë me fëmijet e tyre në ato kora. Dhe më ka qenë shumë e vështirë. Kurse ne kemi qikë më të letë, besoj. Kemi vështërsi tona, sepse sigurisht shoqëria sot ka problemet e veta, adin, edhe, po, pas sigurit e veta, por atyre ka qenë, besoj se ka qenë më vështirë. Çfarë thot i madhi Zev Deda për djalin e tij Julian Dedën? Le ta ndjekim. Ku je Julian Deda? Pas baba, karabor. Bor, sa dus.
Ja që e banë bora. Ashtu. Erdhe të mirë e bukur. Edhe shleqëm. Naturisht të shleqëm pak ti e tepër, po s'ka gjanë. Ashtë tanë problemi që i me ra pak në peshë. Se ke kanë me rështë gjithmonë mirë. Të lumë da bush, erdhe mirë. Ti dhe Mario. Të lumë bata ti sa, fare mërë shumë për josh. Kene mësu shkovas mirë sa s'ka. Ma mësu të një dëshirë të jasë zakonë për tenëm. Që të rritë një me kulturë. Edhe shkovë. E ti të fitohë një bukër. Ti të sa mirë. Po punë në bukër për. Dhe s'ka thani kujtë është doba. Mosu shtoshë shumë. Mosu shtoshë shumë. S'kene dërë elegancë, bërë baba. Turën baba me që zemër, sukses morë për kishën dame. Turej. A Gjëzifi, ku vjen Juli? He, Juli vjen vërënër e stunër e bile, nërsa vjen, nërsa shkojmë na. Juli, më kërkojnë më alë, më shkojnë. Kam të shifë, me bëtë të të grafimi, Juli, ma Gjëzifi. Ja se më mërësës në Juli për ju. Jelian Lena, suksesin pas baba, mamë zëtë gjithë dhe baba. Falet bëjnë t'i kënë shkode. Falenderit shumë! Nuk e di kush është e personi. Zdem Bida, ishte një vajzë dhe vogël, që nuk e di, se kishte telefonin afër, që po gjiron të Zefin nga largë, edhe nga kishte afër dhe mikrofoni saj të gjoj shumë, sepse kishte më afër zërim. Ajo që thotë... E falenderim shumë Zef Dedën, e përqafojnë fort, ju urem shëndet. Kishte dalë të pastron dhe borën në madhe për para shqipis. Edhe ajo që thotë fakt është e vërtet, sepse ai ka qenë gjithmonë kërkusën të drejtim shkollë, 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 të dhe, bërë njerës, bërë suksesshëm me të, edhe kur erdha në shkollë këtu, më tha dëgjoj, tha, bo njeri njerës se artist bosh kur dush. Kjo ka qenë, si tush, këshilla e ti e parë, edhe unë e kam e ruj atë të parën, kështu që na kanë rritë me vështirësitë e veta, dhe duan falendëruar të jemi mirënjohës gjithë jetën. Kjo vlen sigurisht për çdo prim, është një mesazh, le të themi që i takon. Unë kam edhe mamin tritol. Unë mamin e kam tritol, fare, se ai del atje tu pas nupër. Rozin. Të shofesh Rozin, di që është. Jul, e njohim se kemi pasur edhe kur kemi pasur Zevdetën të ftuar në program më herët, domethënë kemi parë edhe Rozin dhe ai një çift i mrekullueshëm edhe duken të dashuruar si ditën e parë, edhe sot kur i shikoni janë çift shumë simpatik.